Mungesa e parë që ve me akacje ka sill mungesën e mjaltit të akacjes në treg. Mjalt ky që përdoret gjerësisht për fëmijët. Ndodhemi në kodrat e qytetit të Korçës. Kodra të cilat deri në vitin 1997 kanë qenë të mbjella me akacje. Kanë qenë sipërfaqe të mëdha. Momentalisht kjo është situata. Sipërfaqet më të mëdha të mbjella me akacje kanë qenë në kodrat mbi qytetin e Korçës dhe në fshatin Klot të bashkisë Maliç. Sipërfaqe këto që edhe për banorët nuk ekzistojnë më. Këto kodra me se kanë qenë të mbjella? Këto kanë qenë më shumë me akacje kanë qenë. Ja si këto që janë mbjell tash këtje, se kjo kanë mbetur vetëm. Sipërfaqe ka qenë mallë e mbjell me. Po si ja gjë këtë kështu. Tëra. Edhe gjën e bashkë, është një bashkë të matan, gjithon bashkë e refikëm, gjithon që mote. Po? Ka qenë, pa jo, gjën e umbrojta, se umbrojti ja që kishte. Pjesa tjetër? Pjesa tjetër, dëmtuaj atëra, Iran, bëse. Ca i priznja unë, ca ti, ca me radhë, si që i priznin. Si përfaqa ishte madhe? Ishte shumë madhe, ishte me akace. Kishte çdo lloj peme, kishte. Po këto që mbaj mend më shumë, kishte akace. Kjo pjesa tjetër, këte kishte pish më shumë. Po, akacet? Edhe akace kishte edhe këte. Po si përfaqa me madhe ishte me? Me akace ishte më shumë. Me se kanë qenë të mbjella këto kodra? Këto kodra kanë qenë, më parë kanë qenë të mbjella me akace. Pihishë. Më shumë? Më shumë kanë qenë akacje. Akacja dominonte më shumë këtu. Po tani? Tani, e shprejrë me sopat, me sharë, me drejt, me shejtan, ndryshoj sistemi, ndryshuan gjërat. Mungesën e mjaltit të akacjes në tregun shqiptar e pranon edhe Gzim Skermo, një nga prodhuesit më të mëdhenj të mjaltit në Shqipëri. A i thot se në treka një përzirje mjalti me 20-30% akacje që gjithsesi nuk është i përshtatshëm për të mosh. Gjithnjë si pas Kermos kanë betur si përfaqe shumë të vogla me akacje të ruajtura nga bletricit, por edhe privat që kanë si përfaqe të vogla që nuk mjaftojnë për të mbuluar kërkesat e tregut me këtë lloj mjalti. Tregu kam mjalti ka akacje për shumë pak dhe me përqindje të vogla akacje, jo 100% akacje. Po pse? Mungojnë pemët e akacjes në Shqipëri. Mungojnë në qarkun e Korçës, ka shumë pak. Parandajs ka pasur plantacione me akacje dhe vilishe ton mjalt, tash nuk ekzistojnë më. Mjalti i akacjes është gamë të vjetër, është mjalt i lehtë, është për fëmijët. Fëmijët që të jenë të shëndetshëm do të konsumojnë mjalt akacje, se është mjalt i lehtë dhe nga më të mirë për fëmijët. Bashkia e Korçës gjatë viteve të fundit ka mbjell me qindra rënjë akacje në kodrat e qytetit, një pjesë të cilave janë dëmtuar nga faktorë të ndryshëm, mes të cilve edhe nga bagëtitë e imta që bregtorët i lëshojnë pa kriter në sipërfaqe të mbjella me akacje.